Shikues të dashur, mirë se po takohemi përsëri nga qyteti i bukur i Pragës. E këtu jemi në qendër të këtij qyteti dhe jemi tek një nga skulpturat më ikonike të këtij qyteti. Pra jemi tek Franz Kafka, koka e Franz Kafkës, e cila sillet vazhdimisht kështu. Pranë qendrës tregtare Quadrio, afër stacionit të metros, në qendër të Pragës, ndodhet pra skulptura më ikonike e Pragës moderne. Skulptura është një kokë e madhe e Franz Kafkës, 11 metra e lartë dhe peshon rreth 45 ton. Skulptura lëviz periodikisht gjatë ditës, zakonisht çdo orë. Në mbrëmje është e ndriçuar bukur dhe pasqyron dritat e qytetit përreth. Është falas për t'u parë dhe shumë e fotografuar nga turistët. Gjithashtu, Skulptura reflekton ndërthurjen midis njeriut dhe makinës, dualitetin e brendshëm të Kafkës, mes jetës publike dhe botës së tij të brendshme, dhe modernitetin në përplasjen me ekzistencializmin klasik të veprës së tij. Në një farë mënyre, Kafka duket sikur po mendon, ndërsa shtresat e çelikut rrotullohen, një metaforë për mendjen e tij komplekse dhe botën e tij absurde. Tani është koha që të vizitojmë një vend tjetër, kështu që qëndroni me ne dhe ndiqni udhëtimin tonë në këtë qytet kaq të bukur dhe përrallor të Pragës. Shikues të dashur, tashmë jemi tek muri i John Lennon, i cili është një ndër atraksionet këtu në qytetin e Pragës. Ky mur pra ndodhet pra përballë ambasadës së Francës dhe ky mur është i frymëzuar nga John Lennon dhe citatet e tij për liri, dashuri dhe paqe. Në vitin 1890, kur u vra John Lennon, të rinjtë çekë për shkak të pikëllimit erdhën këtu dhe shkruajtën citate të ndryshme nga John Lennon, të cilët ishin si gjithmonë për dashuri, liri dhe paqe, por gjithashtu ata shkruan vazhdimisht shkrime të ndryshme, ku policia vazhdimisht vinte dhe e pastronte murin, por më pas ky mur u bë si një atraksion dhe u bë si simbol i paqes dhe i lirisë dhe gjithashtu edhe i dashurisë. Muri vazhdon të ndryshojë çdo ditë, njerëzit nga gjithë bota shtojnë piktura, citate nga këngët e Beatles dhe mesazhe personale. Është një nga atraksionet më të dashura turistike të Pragës.